Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. E papritur, fama e Gjestit shkon deri në Francë. Gjesti është padyshim personazhi më i njohur gjithandej dhe kjo falë pjesëmarrjes së tij në show-n real Big Brother. Këngëtari nga Kosova po shkon drejt finales së madhe të show-t më të ndjekur kudo ku ka shqiptarë. I kthyer gati në mit dhe në të adhuruarin e publikut, Gjesti vijon të sjellë show dhe momente të paharrueshme. Madje, madje, fama e tij ka arritur edhe deri në Francë, ku shumë shqiptarë që jetojnë atje bëjnë tifo për të.